Një propozim i lëvizjesve të vendosje nuk ka arritur të trajtohet në Komisionin për Legjislacion. Bëhet fjalë për projekt ligjin për shqyrtimin dhe vërtetimin e pasurisë pa justifikueshme të propozuar nga kjo parti. Sa po filloi mbledhja, një deputet i PDK-s propozoi që kjo pikë të largohet nga randi i ditës. E tëra kjo me arsyetimin se një ligj të ngjajshëm këtë të martë në rendite kishte qeveria. Mundet dikush me thonë që jo këtu përfshihet më shumë barra provë, sa të përfshihet, ne nuk e kemi pa ligjin tjetër, ai sot ka lënë qeveri, edhe propozoj që kjo pika tretë të shtyhet. Propozimi i tillë mbështet nga deputetët e opozitës, gjë që rezultoi me largim nga rendi ditës të kësaj pike. Kjo ngjalli reagimin e shefes së këtij komisioni. Mendoj që koqja është problematike kjo çështje dhe është në shpërputhje me deklarimet që vënë me luftu korrupsionin. Ndërkohë këta deputet nuk e trajtuan as strategjinë shtetërore kundër korrupsionit. E tëra kjo pasi që sipas tyre qeveria ka bërë veprim të kundërligjshëm në këtë rast. Miratohet strategjia shtetërore kundër korrupsionit 2018-2022 dhe plani veprimit obligohet agjencia kundër korrupsionit dhe institucionet tjera kompetente për zbatimin e këtij vendimi. Vendimi hyn fuqi ditën e nënshkrimit, pra e kanë miratu edhe kanë shtin fuqi, pa e prufarën kuvend. Edhe ligji për agjencin kundër korupcionit parasheshe strategjin duhet ta miratoj kuvendi. Kret kjo situat e pa kuptim po i duket edhe një deputetit të LDK-s. Qëla është logjika që kuvendi me aprovu një vendim i cili është në zbatim prej datës 23.3.2018. Në fund të mbledhjes, antarët e komisionit një zëri u dakorduan që ky dokument t'i kthehet qeverisë për t'i rregulluar problemet ligjore.